Rinia me të madhe po bie në kurthin e quajtur drog dhe për këtë dëshmi paraqet fakti se në kronikat e përditshme të policisë po bëhet e pamundur që të kalojë një ditë pa mos raportuar për ndonjë rast të këtill. Vetëm gjatë ditës së djeshme policia ka arrestuar dy persona, njërin në Gostivar tjetrin në Pirog, që të dy për të njëjtën arsye. Gjatë kontrollit që është bër, policia ka gjetur drog. Në rastin e parë që ka ndodhur dje në orën 10:45 në Gostivar, zyrtarët policor nga stacioni i policisë në Gostivar kanë privuar nga liria personin me inicialet HS nga Gostivari, gjatë bastisjes në banesën e tij dhe në automjetin Mercedes me targa të Gostivarit, të kryer me urdhër të gjykatës, në automjet janë gjetur dhe konfiskuar 15 pako me heroin, ndërsa në posedim të tij janë gjetur edhe para. Ai është ndaluar në komisariat dhe pas dokumentimit të plotë rasti do të bëhet kallëzim për katës, njoftojnë nga policia. Ndërkaq në rastin e dytë që ka ndodhur po ashtu dje në orën 23:15 minuta në fshatin Kamjan të Tetovës në daljen nga autostrada për në fshat, Zyrtarët policor nga njësia policore Kamian kanë privuar nga liria personin me inicialet SU 23 vjeq nga piroku i Tetovës, i cili ka qenë me veturën e ti Volkswagen Golf me targat të Tetovës, ku gjatë kontrolit të kryer është gjithur dhe konfiskuar marihuan e është ndaluar në komisariat për procedim të mëtejshëm dhe pas dokumentimit të rastit, do të vjoj para shtresa për kace, thonë nga policia. Që fatkesia të jetë edhe më e madhe, kujtojmë se gjatë aksioneve të këtila që janë realizuar në regionin më të gjerë të Gostivarit dhe Tetovës, në djetra raste është raportuar për persona të mitur të ektë të cilët policia ka gjetur drogë. Këtë informacion vërtetojnë edhe nga qendra ndërkomunale për punë dhe politikë sociale në Gustivar, nga ku janë se gjatë vitit që lan pas deri më 20 ka arritur numri i familjeve që kanë vajtur të këshillohen me psikolog për shkak se fëmijët e tyre janë kapur me drogë. Nga Ministria e Punëve të Brendshme kanë njoftuar se për çdo muaj në regionin më të gjerë të Pologut arrestohen mbi 100 persona tek të cilët gjejnë drogë të llojeve të ndryshme. Nga ky nivel theksojnë se aksionet që kanë për synim parandalimin e tregtisë me drogë do të jenë të vazhdueshme dhe se deri më tani janë shënuar rezultate pozitive në këtë drejtim.